Qytetarët më së miri e din se për çfarë projekte shka nevojë gostivari. Kjo u konstatua sot, në sesionin për të forumeve në bashkësi që unë bajtë në hapsirat e shkollës fillore Ismail Qemali në gostivar. Pra bëjt fjalë për një projekt të financuar nga Agencia Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, që rezultoj me Centron Rekreativo Sportive, si një nga projektet më të sukseshme të vitit të kaluar. Kështu dekleroj Dashmir Osmani nga Zyra për Zhvillim Ekonomik Lokal në Komunën e Gostivarit në suazat të këti projekti, dhe më thonë, kishtë disa aktivitetën në komunën në Gosivarit. Ndërë to, mund të përmendin, dhe më thonë, trajnimin për këshqëlltarët komunalit, që dhe u zhvilluar vitin e kaluar. Projekti, dhe më thonë, mundësoj që jenë në rekreative, sportive, dhe më thonë, finansimin e saj, dhe më thonë, rrëth 50.000 euro. Dhe në ndërkone, kishim projektin njëtë që u realizuan në sajet të këti projekti, dhe më thonë, e kioskun që e kemi dhe më thonë qasjen e qytetarve dhe në shërbimet komunale për mes e kiosku dhe më thonë pagesat direkt për mes këti e kiosku në kjyrit komunës zgjusë Sesioni për mbilës dhe më thonë sesioni i pesti për umëve në basësi që mbadë në kuadrë të këti projekti ka të bëjë dhe më thonë me përsaktimin e prioritetve që u bënë në katër sesionet e kaluar dhe, dhe në sesionin për mbilës sot ne do do të përcaktojmë, ose do të diskutojmë, rrëth qështjive sa prej atyne kërkesave të qytetarve janë realizu, që janë bërë si kërkesa në forumet e para prake. Në ndërkohë, qytetarës gjodhën edhe projekte të tjera me prioritet, një pjese të cilave janë në realizime sipër dhe të tjera që pritë të realizohen gjatë periudhës në vijim. Qëlimi kësaj forme të organizimit të përzgjedhjes së projekteve, tha Osmani, është që të rritet bashkëpunimi në mes të komunës dhe qytetarve, dhe këta të fundit të kënë të drejten e përzgjedhjes së projekteve me prioritet. Dim se qenë rekreative sportive veç u realizu si njën nga prioritetet që u përsektuan nga po kjë forum, dhe kërkesat tjera që kanë qenë pjesë e forumeve, do të shqyrton dhe do të diskuton dhe ku janë shumice atyre në kërkesëve dhe një janë në realizim, një pjesë e atyre dhe më thënë që e shkollës në fshatin në Qegran, është në Ministrinë e Arsimit dhe është në proces të realizimit, pra resim dhe më thënë përgjitë pozitive për të realizu, pasi ka qenë një ndër kërkesat, ka qenë një bibliotekë, gjithashtu kërkesë, po për gjithë shka do të bisidot në detale në prezentimin që kemi paracitur sot para, para audiencës. Kujtojmë se projekti fuqizimi i këshillave komunal financohet nga Agjencia Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, ndërsa implementues është programi për zhvillim i kombeve të bashkuara. Tema kryesore e forumeve ishte inkluzioni social, përfshirë dhe tema me barabartësi gjinore, qeverisje të mirë dhe bashkëpunim multietnik.